Vëllezër dhe motra, të gjithë ju që e ndjeni veten të privilegjuar, të nderuar me ardhmën e muajit Ramazan. Quajeni muajin e Ramazanit, quajeni muaj i Kur'anit, quajeni si të doni. Disa nga dietarët e kanë quajtur edhe muaj i garës, disa të tjerë e kanë quajtur një muaj që i shëmbëllen një deti, që njeriu sa më thellë të zhytet, sa më i guximshëm që është të zhytet në fundin e këtij deti, aq më afër margaritarëve do të jetë. A jemi pjesëtar të kësaj gare, apo jemi nga zhytësit, nuk është shumë rëndësi. E rëndësishme është që të marrim çmimin e lartë të këtij muaji. E rëndësishme është që të përfitojmë nga ardhja e këtij muaji. E rëndësishme është që të dalim fitimtar nga ky muaj. Prandaj, ose të jemi pjesëmarrës në garë dhe të kemi parasysh rregullat e kësaj gare, ose të jemi nga zhytësit dhe të kemi parasysh zhytjen se si të arrim deri tek qëllimi final që dalim fitimtar, apo si të arrim deri tek fundi i detit e të nxjerrim margaritarët e tij. Kjo është ajo që duhet ta kemi parasysh. Mbi gjitha, vëllezër dhe motra, ajo që duhet ta dimë është se ky muaj me gjithë gjerësinë që e ka, me gjithë gjatësinë që e ka, me gjithë thellësinë që e ka, me gjitha vlerat që i ka, e ka dhe fundin e tij. Fundi i tij është duke u ofruar, andaj çfarë ke përgatitur nga befasit e fundit të këtij muaji. Përmendëm befasin, përmenda çfarë ke përgatitur ti nga befasit e tua për fundin e këtij muaji, nga se edhe ky muaj, vëllezër dhe motra, i ka befasit e tij në fundin e tij. Fundi i tij është shumë i rëndësishëm. I janë përmbledhur në të margaritar më të shtrenjtë. Gara merr kuptimin e saj tashmë ka fundi i saj. A i dini befasit e muajit Ramazan që i shpalos pikërisht në këtë fund dhe ditëshi i fundit. Gara që i dërguari sallallahu alaihi wasallam shënonte, duke u vetmuar dhe izoluar tashmë tërësisht nga njerëzit, itikafi, nata e Kadrit, një natë më e vlefshme se sa 1000 muaj, mundësia për t'u falë, mundësia për t'u pajtu me Allahun xhallahu ala, një zbritje më rëmendëse me lajkeve në tokë që nuk zbresin asnjëherë si në këtë natë, një pajtim mes qiellit dhe tokës, e shumë befasit të tjera që ky muaj i ka përgatit për garuesit, për pjesëmarrësit, për zhytësit në këtë muaj. Andaj, cila është befasia jote e radhës që do ta shpalosësh në fundin e kësaj gare? Pse mos tjetë befasia që ke përgatit për fundin e këtij muaji si shkëmbim me befasit që i ka përgatit Ramazani për ty? Pse mos tjetë kjo befasi një taube, një pendim i fuqishëm, kualitativ, cilësor, si asnjëherë më parë, ti gjynëzohesh Zotit të gjithësisë, ti përulesh atij, ti rrëfesh për mëkatet e tua, ti japësh besën se më asnjëherë më nuk do të shkelesh në vijat e kuqe të fesë së tij. Asnjëherë më nuk do të prekësh në vendet ku derdhet mbi to hidrimi i Allahut azza wa jall. Befasia e këndshme, dhurata dhuruar musafirit zakonisht bëhet në fund të ndenjes. Musafirin që kemi dashur, musafirin që kemi respektuar, musafirin që kemi nderuar, në shenjë respekti për te, kur ndahemi prej tij, kemi dhurata të posaçme për te. Andaj, vëllai nderuar, motër nderuar, cila është dhurata jote specifike, e posaçme, që ke vendosur t'i adhurosh Zotit të gjithësisë? Musafiri do të shkon, Ramazani do të kalon. Kemi agjeruar, por nuk paramendohet një Ramazan që të kalon e mos t'i merr me vete mëkatet tona, e mos të merr me vete dhuratën më të çmuar, më dashur që e don Zoti i gjithësisë. Ai është pendimi jon, përmirësimi i gjendjes tonë. Mos të bëhemi sikur që një njeri kishte pyetur një dietar dhe i kishte thënë se a bën të falemi pa abdes. Atëherë hoxha klithi dhe tha, si të falesh pa abdes, është e pamundshme, nuk bën. Ai njeri i tha, po bën, se unë e kam provuar. Po, bën edhe me agjeru. Shkon Ramazani, njerëz kanë agjeruar dhe pa u falën mëkatet. Njerëz e kanë përcjell Ramazan dhe pa u përmirësuar. Por mos të bëjmë një nga ata që janë falur
pa abdes, duke thënë se po bëj ke më falë pa te nga se unë e kam provuar. Po, agjerohet Ramazani dhe shkon, mirë po, është në rregull ta përcjellim Ramazanin, që të shkon Ramazani dhe nuk ka marrë prej neve tër mundin e madh që ne e japim në nështrim dhe përujën dhe Allah xhallahu ala. Andaj vëllezër dhe motra, shpalosni dhuratat, përgatitni ato bukur, përgatitni mirë, le të jetë goditja e fuqishme, le të jetë respekti dhe nderi më i miri mundshëm që mund ta bëjmë në këtë 10 ditë të fundit. Le të bëhemi si ai garuesi që dëshiron të arrijë i parin cak, i cili energjinë e fundit, i cili pikën e fundit të fuqisë që ka e derdh dhe e shpenzon dhe e jap në fund të garës së tij. Po, prej fillimit jemi munduar, prej fillimit jemi angazhuar, por le të mbetet 10 shi i fundit një angazhim specifik, special, qoftë në rrafshën e pendimit, qoftë në rrafshën e adhurimit, qoftë në rrafshën e agjerimit, qoftë në rrafshën e solidaritetit, bashkëpunimit mes veti e në të gjitha fushat e tjera. Prandaj, shpalosni dhuratat, përgatitni befasit për ditën e fundit, nga se edhe Ramazani i ka dhuratat e tij të përgatitura dhe befasit e tij që ju presin posa të futeni në këtë 10 ditë të bekuar. Nuk jeni të vetmuar në këtë 10 ditë të fundit, zbresin me lajke më të madhe, dyert e xhenetit janë të hapur, asnjëherë më të shoqëruar nuk keni qenë. Andaj, respektoni musafirët, respektoni ata që po zbresin nga qielli, që të përcjellin përsa afërmi garën që ne po e zhvillojmë për të arritur kënaqësinë e Allahut Azza wa Jall. Ta ndjejmë këtë shoqëri, ta ndjejmë këtë përcjellje, ta ndjejmë këtë nderim. Besoni, do të jap një shije tjetër muajit Ramazan. O ju garues, o ju zhytsa, cili do që të jeni, ju uroj garë të suksesshme, arritje të suksesshme në cakun final. Ju uroj juve zhytsave, ju që zhyteni në detin e thellë të agjerimit dhe të muajit Ramazan, ju uroj që të zhyteni guximshëm dhe të nxjerrni margaritarët e çmuar të këtij muaji që Zoti xhallahu ala i ka fshehur në fundin e tij. Suksese dhe agjerim të pranuar.